Këngëtarja e njohur kosovare Gili sot ka njoftuar se ka humbur motrën e saj, të cilën ajo e donte shumë. Me anë të një statusi në rrjetin social Facebook, Gili ka dhënë njoftimin për humbjen e motrës së saj. Në këtë njoftim, Gili shkruan: "Me dhembje të thellë ju njoftoj që sot ndroi jetë motra ime e dashur Mirvete Kunushevci Spahiu. Shpirti i saj i bardh u preht në paqe. Varrimi i sëndjerës bëhet sot më 29/7/2023 në orën 13 tek varrezat e qytetit në Prishtinë." Më pas, përmes komenteve, të gjithë miqtë, ndjekësit dhe fansat e Gilit e kanë ngushëlluar këngëtaren për humbjen e motrës.